Ngjela del me paralajmërimin e fortë për politikën shqiptare. Shërbimet amerikane kanë të dhëna për Metën. Pas ultimatumit që ambasadorja Jurikimi dërgoi sot politikës shqiptare për ngritjen e gjykatës kushtetuese, ka ardhur reagim i fortë i avokatit Spartak Ngjela. Shqiptarët po kanë adhurim për ambasadoren e Shteteve të Bashkuara në Tiranë, Jurikim, se ajo po i jep shpresë për të dalë nga kjo gjendje feri, ku i ka futur korrupsioni i lartë politik. Gjendja është e rëndë, pandemia mendohet se do të vijojë gjatë. Pandemia kërcënon me vdekje masive dhe kërkon para, kurse paratë e shtetit shqiptar dhe të vetë shqiptarve i ka grabitur korrupsioni bandestik shtetëror. Janë nëpër banka, kudo nëpër botë. Janë nëpër banka ofshore dhe bodrume, të fshehura nga ajdutët, por pandemia kërkon para dhe shërbimet në ndihmë të Shqipërisë u kanë gjetur të gjitha, ashtu siç u kanë identifikuar të gjitha pronat e mëdha të fshehura nën emra fiktiv. Kjo është arsye që sytë e shqiptarëve sot janë kthyer nga ambasadorja Jurikim. Është intuita shqiptare që e ka kapur se askush veç politikës amerikane nuk ka forcë që të likuidojë bandën e madhe të korrupsionit në Shqipëri. Po kjo tani nuk është vetëm intuit popullore, por është një fakt real që po spikat për ditë. Autoriteti është vetia themelore në vendimarrjen politike ndërkombëtare. Vet historia e solli që uzurpimin e jetës shoqërore në Shqipëri nga korrupsioni i lartë tash bënte por me sistem të rregullt ligjor, politika amerikane. Çështja Lalla ishte fakti i parë ku padrejtësinë nisur në favor të korrupsionit e bllokoi ambasadorja Jurikim. Në Tiranë tani e mëtej, derisa të filloj puna e byros kombëtare e jetimit, duhet të spikas hapur autoriteti ambasadores amerikane. Ajo dhe sot foli sërish hapur një loj si kur foli me rastin Lalla, dhe e zgjidhi me sukses atë. Sot u kërkua prej saj me afat ngritja e gjykatës kushtetuese, ajo hapur u shprej që politika nuk duhet të fustuar dhe vullnetin e saj në këtë gjykatë. Pse e tha këtë? Sepse vetë shërbimet kanë të dhëna që të gjithë trazirën në procedurën e kësaj gjykate e sjell Meta. Ai ka frikë mos shkarkohet si president për korrupsion apo shkelje të kushtetutës dhe kërkon që këtë gjykatë kompetente për shkarkimin e tij ta ketë të vetën. Pikërisht për këtë është në luftë me politikën amerikane. Sepse dallon se është i paaftë të kuptojë që nuk ka më të ardhme në këtë vend. Duhet të dorëzojë të gjitha pronat e palishme sido që i ka shkruar dhe kudo ku i ka dhënë. Mendja e ngushtë gjithmonë sheh interesin e vet. Kur është në qeverisje ajo vjedh dhe kur është nën akuzë çmendet. Është e kuptuar tani që jemi në metrat e fundit të maratonës së reformës në drejtësi dhe fillimit të reformës antikorrupsion. Pikërisht në këtë kohë duhet autoriteti politikës amerikane. Kjo sepse organet e hetimit dhe të gjykimit do të jenë nën trysninë e politikës së lartë dhe sidomos të presidentit të Republikës Ilir Meta. Prandaj është i domosdoshëm roli drejt për drejt dhe jo diplomatik i ambasadores Jurikim. Rasti Lalla e dha provën e parë, kurse ngritja e gjykatës kushtetuese brenda dhjetorit të këtij viti, si kërkesë drejt për drejt e ambasadores, sigurisht që është rasti i dytë konkret brenda një muaji. Po ngritja e byros kombëtare të hetimit, sigurisht edhe kjo duhet të jetë në agjendën e ambasadores Jurikim. Shqiptarët po presin likuidimin e klasës së korruptuar, por pa këtë byro nuk mund të fillojë hetimi ligjor dhe procedural. Kurse jemi të sigurt kur themi në këtë klasë politike të korruptuar dhe vjedhësve nuk e lejon ligji aktual të konkurrojë në zgjedhjet e vitit 2021. Po politika amerikane antikorrupsion në Tiranë, a e di këtë? Sigurisht që e di.